Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim, i bëri thirrje të gjithë prokurorëve që të mbrojnë shtetin ligjor, duke i dhënë një herë mirë fund pandëshkueshmërisë. Në një konferencë që kishte në fokus sfidat e organit qendror të akuzës në dritën e reformës në drejtësi, diplomatja e lartë vëreti se reformat që po ndërmerr Shqipëria janë shumë të rëndësishme. Ndërsa ju bëni ndryshimet, të gjithë ne e kuptojmë se reformat që po ndërmerren janë të rëndësishme, por të vështira. Reforma në drejtësi solli ndryshime, tani është koha që prokurorët të rifitojnë besimin e publikut. Themelimi i SPAK dhe BKH-s është hap vendimtar që do të ketë një qasje proaktive ndaj hetimit dhe ndjekjes penale ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Shqipëria duhet të mbrojë shtetin ligjor. Kjo nuk është një zgjedhje, kjo është një kërkesë. Kjo duhet i jap fund pandëshkueshmërisë dhe korrupsionit, sepse këto janë dy pengesat që e ndalojnë Shqipërinë që të bëhet aq e madhe saç mund të jetë. Sipas ambasadores Kim, prokurorët duhet përdorin mjetet e drejta të drejtësisë për të mos lejuar fajtorët të shpëtojnë dhe të pafajshmit të vuajnë. Përdorni mjetet e drejta të reformës në drejtësi, merrni në dorën tuaj dhe përdorni fuqinë e plot për të bërë më të mirën. Mos lejoni fajtorët të shpëtojnë, mos lejoni të pafajshmit të vuajnë, shërbejni profesionit tuaj me nder dhe Shtetet e Bashkuara do t'ju qëndrojnë krah jush. Për shkak të mungesës së gjyqtarëve dhe prokurorëve dhe faktit që ende nuk janë ngritur të gjitha institucionet e reja, prokurori i përgjithshëm Olsian Çela deklaroi se ka një perspektivë të qartë të kohës se kur sistemi do të funksionojë me kapacitet të plot. Edhe pse procesi i vettingut nuk ka arritur ende në mesin e rrugëtimit të tij nga pikpamja sasiore, organet e drejtësisë po ballafaqohen me mungesa theksuara në burime njerëzore për shkak të largimeve të magistratëve nga procesi i rivlerësimit kalimtar, ndërkohë që një pjesë e madhe e magistratëve janë ende në proces apo nuk e kanë nisur procesin. Shtimi i ngarkesës në punë në çdo prokurori ka krijuar një situatë emergjence. Pasi ndërsa jemi në vitin e 4 të reformës, ende nuk ka një perspektivë të qartë se kur sistemi do të funksionojë me kapacitetet e plota. Drejtuesi i prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar Arben Kraja u shpreh se është i ndërgjegjshëm se njerëzit presin rezultate në luftën kundër krimit dhe korrupsionit në nivele të larta, por ai kërkoi kohë. Ajo që unë e di që gjithë njerëzit presin është rezultate, por duhet ju garantoj diçka. Prokurorët e prokurisë posaçme janë jo vetëm të pavarur, por janë edhe të përgjegjshëm. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që kur do të merret një vendim, do jetë vendimi matur, do jetë vendimi bazuar në prova dhe nuk do të ketë diskutime të mëtejshme. Janë raste që ne jemi kolegë, njohim, shohim edhe raste si hetohen edhe jashtë, vazhdojnë me 2 apo 3 vite hetimet për të pasur një rezultat efektiv dhe konkret. Megjithatë, nuk them që do jemi në këtë historinë 2-3 vite, por do jemi konkret në kohën e dur me rezultate konkrete. Ndërkohë në konferencë ishte e pranishme edhe ministre e drejtësisë Tilda Gjonaj, e cila theksoi se vettingu është një proces i vështirë, por i etik për besueshmërinë e qytetarëve.